Unë mendoj që është e rëndësishme kur flasim për projekte të mëdha, të tilla, të mendojmë pak edhe se si realizohen ato. Për momentin, komuna i ndjek shtyrjet e ndryshme ose tërheqjet e ndryshme drejt punëve që bëhen. Na mendojmë që duhet me pas një mënyrë se si vjen në funksion gjitha pronat publike që i ka komuna, mas pari ato duhet të regjistrohen, të vjen prap model prej Shqipërisë, është Albanian Investment Corporation, e cila i ka regjistru, i ka fund kadastër të gjitha pronat publike në nivel Shqipërie. E mbajnë mend që ka qenë diskutim edhe ndërtesa e kryeministrisë, nga që s'ka qenë e regjistruar, kam pas dilema kush mund të bëjnë investime, kush nuk mund të bëjnë. Dhe desa është rregullu kjo. Ka pafund pikpyetje lidhje me pronat publike në Prishtinë, duhet të krijohet një mënyrë që ato të mënyrë sistematike të regjistrohen, edhe të vihen në funksion, të rritet vlera e tyre, të krijohet edhe buxhet me të cilin mund të bëhen edhe intervenime të mëdha. Unaza e brendshme, veç të qartësojmë se kam përshtypjen që njerëz flasin vazhdimisht për unazën e brendshme, po e përzin pak kjo unaza qendrore ka Agim Ramadani, quhet unaza qendrore në planin rregulluese. Unaza e brendshme është ajo që i lidh pasaj që shkon për rreth gërmisë, edhe është një unazë që gjoja se e shliron nga trafiku që vjen nga jashtë në Prishtinë. Në zhanrin e përditshëm urban, unaza e brendshme është pikërisht kjo e qendrës. Kjo e qendrës, nëse unaza e jashtme është kjo e brendshme. Edhe mbajmë mend qysh në planin e 2004-s, kanë qenë këto emërtime. Sepse i bie që është unaza e jashtme nëse nalesh me e pas, se i bie që shkon rreth gërmisë, është jashtë qytetit. Unaza e jashtme që ka qenë planifikuar është shkon rreth komunës, kështu që ajo është unaza, akoma më lart, po ajo është heq nga planet. Unë akoma nuk e kam të qartë pse ky projekt nuk po ecë përpara. Në kohën e shpendit. Në unazën e qendrës e ke fjalën. Jo, unaza e qendrës duhet të bëhet një kashe, duhet të mbyllen disa segmente, cilat po ndërtohen tani, dhe duhet të bëhet një kashe dhe që të lidhen gjitha rrugët e tjera që të mundsojnë qarkullimin më të lehtë të trafikut. Ndërsa kjo unaza që shkon për rreth gërmisë, kjo nuk ka filluar të ndërtohet fare. Flitet për të prej 2004, nuk e di se ka qenë planifikuar edhe me planet e mëhershme, po në 2004 ka qenë artikuluar në planin e parë strategjik, edhe pastaj në 2012 është artikuluar akoma më në detaje. Në kohën e shpendit, në mandatin e tij të dytë, është kryer edhe studimi i fizibilitetit për këtë unazë. Kanë kalu 5 vjet dhe nuk ka lëviz asgjë, edhe kur ti dëgjon ti tregimet pse s'ka lëviz, ka prima të ndryshmeve. Do të thonë, qeveria nuk e ka nënshkruar një garancion që i duhet për ta marrë një kredi, njerëz nuk po në kuvendin komunal nuk po pajtohen a me e çu te Brnica, a me çu te Hajvalia rrugën, sepse kjo rrugë e madhe e kornizon pastaj zonën urbane. Edhe përcakton pak se ku mund të ketë ndërtim të lartë, ku mund të ketë ndërtim më të ulët. Kështu që ka aty edhe interesa, po supozoj. Po nëse i pyet dy zyrtar komunal ku është problemi, i ki 4 versione ndryshme pse s'ka filluar akoma ndërtimi, po të gjithë flasin për unazën e brendshme, që unazën për rreth gërmisë. Një gjë që e di prej Tiranës është që u ndërtu unaza, po ajo vetë që ka sjell më shumë trafik në qytet, sepse sa më e gjerë rruga, aq më shumë kerë kalojnë nëpër të. Aq më shpejt vinë. Edhe në parim nuk muj me thonë që ka shliru hyrjen edhe daljen në Tiranë unaza. Ta shohim. A duhet unaza e brendshme, kjo e qendrës është. Kjo është e domosdoshme. Ta unë nuk e kuptoj pse s'ndodhin këtë mandat. Ende s'kam arrit me marr përgjigje. Sepse e kam përshtypjen që pasi, kjo është vetëm teori, do të ndesh po bëjmë, thashë thëmë, kam përshtypjen që pasi... Ndryshimi i idesë së shesheve, po. Po. Pasi që edhe pata që shumë kështu rezistencë në mbylljes rrugës e Katedralja, kam përshtypjen që pak u stepën edhe pritën do t'i vazhdosh sheshet ti apo jo? Se përparimi dënë me i qut deri te rrethi Flamurit. Nuk është kjo ide e përparimit, kjo ka qenë në planet e vjetra, do të thonë kur është planifikuar Prishtina qysh në vitet 80-ta. Këtë duhet me pa. Çka e di definitivisht është që nuk kemi me hap për trafik këtë pjesën të Katedralja. Është një hapësirë shumë e mirë, e cila duhet vihet në dispozicion të qytetarëve. Do të thonë ky tregu i Krishtlindjeve ishte shumë i lezetshëm, unë mendoj që verës kur vjen diaspora mund të bën shumë aktivitete aty. Në fundit e të vinë disa banka. Se janë disa bagera që do të na mirëpresin. Ky është edhe, do të thonë, frustrimi kryesor që kemi me këtë qeverisje, që janë premtuar gjëra shumë të mëdha. Kanë qenë të bukura, të mirëpritura, po kanë filluar aq vonë, edhe thjesht e kanë bllokuar edhe punët e mira që janë bërë.